Përshëndetje miq, jemi te emisioni Ura dhe sot do të kemi një lidhje drejtë për drejtë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse atje na pret një artist, një artist i ri, i cili i ka hyrë karrierës së tij duke u shkolluar mirë dhe duke tentuar të gjithmonë të bëjë atë më të mirën, më të mrekullueshmen që ka në karrierë artistit, bëhet pjesë e Hollywoodit, bëhet pjesë e filmave të mëdhenj, bëhet pjesë e teatrove dhe njëkohësisht të dhe jetë pjesë dhe projekteve shqiptare. Kjo e qonë lajt paskon në idet e tia, në ndërimet e tia, por prap se prap, duke qenë larga dhe dheut, ai është më i qartë në shumë gjëra dhe atë që kërkon të rregulloj vetë vetën, komunitetin atje, por të rregulloj ose të ndikoj sa më shumë në atë dheun e ti. Lajt përshëndetje dhe faleminderit që jeni në emisionin Ura. Përshëndetje Artur. Falenderoj për ftesën dhe urime për emisionin Ura që sjell mendimet nga diaspora në Shqipëri sa më afër njëritet, më afër mendimeve tuaja në Shqipëri. Kështu që falenderoj. Lart, u bën vite që je larguar nga Shqipëria? 24 vjet, gati. 24 vjet, e dish do thot 24 vjet lart. Kam ikur nga Shqipëria në vitin 2000, 14 vjeç. Dhe që kur kam ikur, deri më sot, asnjëherë nuk jam mësuar me Amerikën 100%. Nuk jam integruar plotësisht. Sepse gjithmonë kam pas dashurinë, mendimin për të kthyer një ditë në Shqipëri ku vazhdoj të dua çmendurisht. Është vërtet lart që kur je në emigracion dhe nuk je shkëputur totalisht ose ke një fëmijëri të kaluar bukur në Shqipëri, të tërheq dhe je njëkohësisht në dy vende, një këmbë atje, një këmbë këtu? Sigurisht që ka pas impaktin e vet, sepse mos integriteti i plot në Amerikë, dhe gjithmonë ka qenë koha pas, shikoj shoqërinë në Shqipëri, shikoj njerëzit e tjerë, gjithmonë jam me mendimin që do kthehesh, sigurisht ka krijuar një lloj pengese për të ecur më përpara këtu. Patjetër. Patjetër. Ajo që të bën përshtypje është dëshira e madhe për të qenë pjesë e artit, por e artit të aktrimit. Unë në fakt kam arritur përgjigjen në Amerikë. Aktrimin e kam pasur si një talent të fshet që në Shqipëri. Po, ai është pasioni, ai të qonë për para. Ai është pasioni, sigurisht, ai është pasioni që të qonë për para. Por, duke ardhur në Amerikë në një moshë relativisht sigurisht shumë të re, të vogël, por arti në Amerikë është një mision më vete. Është një investim përveçse personal, por edhe familjar, edhe kënjep, qëfar networku njëzish rri, qëfar networku njëzish ke kontribuar, ke kolaboruar, ke bashkunuar, tjerë, tjerë. Sepse këtu është, si do të them dhe në anglishis, who you know, not what you know, pra kënjep, jo qëfar di. Dhe në artë kjo vlen shumë. Që një sigurisht është ëndra për të bërë artist një madhë në Amerikë, nuk mund të them që ka vdekur, të unë nuk dua t'i vdes ëndra, por në një moshë tani që jam dhe jam distancuar disi pak nga kjo ëndër, për shumë arsye dhe ndryshime në jetën time, më ka bërë disi që më të ftohtë. Fillon rritesh dhe njeriu e validizon vetë vetën, i jep vlerësimin që ka, njëkohësisht shef dhe atë që vjen në horizontit, që është jeta, dhe perspektivat e veta. Megjithatë, fatkeqësia e profesionit të aktorit është se që kur kemi filluar që ti jemi Lorenzo Oliver, apo jo? Pas, sigurisht. Me kë idhull e fillove këtë lloj profesioni? Unë e kam filluar me Sylvester Stallone-n. Jam më shumë aktor i filmave aksion, me thënë të drejtën. I filmave me komando, me gjëra që sidomos to filma jepeshin shpesh në Shqipëri, por ai është një nga inspirimet e mia edhe si skenarist, sepse unë dhe shkruaj. Kështu që besoj se ai është një nga influencorët më të mëdhenj në art për mua. Në fakt ai erdhi në një periudhë që Amerika kishte nevojë për emrin e njeriu të fuqishëm, e amerikanit,
i cili di të bëj luftën, tjeti fuqishëm, dominanti, pra ishte Amerikani në jetën e botës. Pra u gjetë Sylvester Stallone, u gjetë Schwarzenegger, u gjetën, por tashmë lëvizën kohrat, erdi njeriu i ri, erdi Tom Cruise, njeriu i zyrave, njeriu i ushtrisë, i avionit, dinamikës, vjedhjeve, pra ky ishte njeriu i ri. Po ju, në cilën kohë të kinematografisë keni shkuar? Unë kam ngelur aty, sepse në Amerikë vdesin për filmat aksion, ende. Por, dhe vetë jetë ashtu? Tashmë jam, sigurisht, tashmë jam afruar më shumë për filmat fiction, që janë CGI që bëhen me kompjuter ato, imaginaret, në për planetet të ndryshme, me UFO, me alien. Këto janë zhanrat që mendoj do të shkëputesh nga toka. Po, dua të shkëputem nga toka. Do të shkëputesh nga toka. Dhe mundësit janë dhe me pasion njeriu shkon, po do dhe para. Dhe këto para të bëhen Amerika, po jo? Varet se sa jep, për të marë. Pra, sa fort punon dhe sa duhet të thënë dhe duhet pranuar sa inteligent je. Në qo se i ketë të dyja këto, besoj se bën para. Në fakt, profesion i aktorit, i regjizorit sidomos, po edhe i aktorit, të bën të ndjeshëm, çdo gjë që ndodh rreth teje asimilohet, të kthehet në ndjenjë dhe kërkon të jesh sa më njerëzor, të jesh më afër njerëzve, më afër shërbimit, më afër mundësive për t'i ndihmuar ata. Mund t'i luash në role ata, mund t'i ripërsërisësh, por do që ata të mos vuajnë. Do që ata të jenë pjesë e gëzimit të jetës. Ke filluar të bëhesh sentimental? Ka ndryshuar shpesh ndjenja. Ndryshon shpesh. Me sa duket ndryshon ka në profesion, ndryshon edhe me moshë. E ke në bazë profesionit tënd, rrethanat. Sigurisht, sepse ajo që përgjësia e një regjizori është ai të transmetoj atë historinë në mënyrën më të ndjeshme dhe të preki shumë lloj ndjeshmërisë njerëzish të tjerë, që të dhe të kuptohet dhe të përshtatet disi me problemet e njerëzve, me sukseset e njerëzve, me teknologjinë që sot është bërë një mjet shumë i rëndësishëm dhe shumë thelbësor për zhvillimin edhe emocional dhe mendor, po edhe tokësor, kur i thon. Kjo është bindje që gradualisht të bën sipërmarrës, të fut në rrjetin e mundësive për punë të madhe, apo Amerika është ajo që ti ka hapur dyert dhe lehtësisht mund të bësh edhe biznesmen, edhe sipërmarrës, edhe shërptor i shumë gjërave të mira. Shqiptarët janë njerëz me një vullnet shumë të madh. Unë kështu e cilësoj. Shqiptarët janë njerëz, edhe pse jemi njerëz individualist nga natyra, dhe për fat të mirë Amerika e ka garantuar që edhe nëse je individual, pra shikon interesin tënd, këtu mund të arrish dhe mund të kapërcesh shumë sfida. Amerika është një vend i madh i mundësive për ata që duan të eksplorojnë, për ata që duan të integrohen. Amerika të jep mundësin për të bërë më i miri, por dhe më i keqin. Të jep mundësin që të gjesh vetën tënde dhe të aprovosh atë në shumë lloj aspektesh, si financiare, si familjare, si artiste, si sipërmarrje. Dhe kjo e fundit është një nga pikat që unë po zhvillojmë së fundmi në Amerikë, që po e eksploroj vetën time dhe po shikoj që pas kam disa aftësi të fshehta te kjo pjesë. Ke mundësira. Ke hapësirë. Pa fund. Si ëndra jote janë shumë shqiptarë të cilët e kanë ndërruar Amerikën, disa prej tyre edhe kanë sakrifikuar, disa të rinj tashmë kanë ndërtojnë ëndra. Megjithatë, emigracioni është kthyer në aspirat të lartë. Një aspirat, një mundësi që po konkuron çdo lloj alternative që ne ofrojmë në vendin tonë, së brëndshmi.
ka një këndvështrimin tuaj në këtë moment se si mundet të gjithë kenë aspiratën e movie-t, e lëvizjes, pastaj ç'të ndodh? Më mirë se ata që lëvizin nga Shqipëria, unë nuk e analizoj dot, por fakti që të rinë sot, që largohen nga Shqipëria, besoj e kanë analizuar mirë se çfarë janë alternativat në Shqipëri dhe çfarë ofron. Unë jam një nga ata njerëz që edhe pse kam vite larg Shqipërisë, unë flas gjithmonë shqip, e kam, unë mendoj shqip. Unë e artikuloj një herë mendimin në shqip që pastaj e përkthej në anglisht. Dhe alternativat të cilat ofron Shqipëria për mendimin tim dhe nga çfarë kam studiuar unë, dhe unë jam shumë mirëarur me Shqipërinë dhe shpeshherë, janë alternativa selektive, janë preferenciale, janë të një grupi njerëzish të cilët kanë atë networkun e tyre, kanë kriju networkun dhe i din se çfarë alternativa shka dhe pjesa tjetër nuk e ka këtë mundësi dhe kjo është kudo, edhe në Amerikë. Por duke qenë se Amerika është shumë e madhe dhe shumë e boshme me oportunitete, nuk ndihet. Dhe ata si duket gjejnë alternative më të shkurtër, duke dëgjuar ndonjë mikun e tyre, shokun e tyre, të dashurit e tyre që kanë emigruar jo vetëm në Amerikë, ndërsa që fit shumë e madhe, po edhe në Itali dhe në Greqi dhe mundohen që të shkojnë atje dhe të gjejnë në tyre edhe shpirtërisht mbase të plotësohen. Është shumë e çuditshme. Pse njerëzit ikin nga Shqipëria. Ka shumë lloj argumenta, shumë lloj. Shumë. Është një gjë që unë nuk do t'i jap kur përgjigje, por gjë rastin t'i them të gjithë të rinj dhe shqiptar mos largohen. Mos largohen sepse është shumë e rëndësishme që të rinjt janë motori i Shqipërisë dhe vetëm ata mund ta bëjnë Shqipërinë me shumë sakrificë. Me shumë sakrificë. Ekonomia e Shqipërisë është rritur në dekadën e fundit shumë. Është rritur, por kjo nuk është përkthyer në standard jetese ose në standard ekonomik të familjeve për disa arsye graduale. Për një rritje graduale për disa arsye ajo vjen edhe shihet me një sy tjetër. Prapë edhe profesionistët duan ta provojnë. Të tregoj vetëm një gjë lajër. Një profesionist, një hidraulik, një elektricist mund të shkojë 100, 200 dhe më tepër euro në ditë në Shqipëri. Dakor. Edhe kjo rritja që sapo përmendë për punën e elektricistit, 100 elektricist apo hidraulik, cilën the? Po. Që 100 euro, 200 euro në ditë? 100, 200 edhe 250 e 300. Kjo do t'i fitojnë në Amerikë dot. Në Amerikë mund të fitojnë më shumë. Profesionet në Amerikë janë një nga profesionet elektricist, hidraulik, çfarë është lidhje me ndërtimin, kanë fitime shumë të mëdha. Shqiptarët vërtet mund të punojnë elektricista apo në ndërtime nëpër Amerikë, por janë njerëz që kanë ngritur kapitale shumë të mëdha. Edhe këtë nuk ja u them sepse duat të mbur ata apo emigrantët shqiptarë në Amerikë. Është e vërtetë që të gjithë kush ka kontribuar në Amerikë, sidomos në ndërtim, dhe të gjithë ata pastaj kanë pas mundësinë që të hapin bizneset e tyre dhe janë bërë ata pronar të firmave elektrike, të firmave hidraulike, të bojrave, të pllakave e të gjitha me radhë, kanë hapur dhe dyqane të mëdha si Megateku për shembull, shqiptarët kushesin dhe vinë gjithë amerikanët blen për shembull. Çfarë? Pra domethënë është relative dhe varet. Është iniciativa se paguajnë. Po, është iniciativa që në mban, apo s'kemi të shumbim? Jo, është iniciativa. Shqiptari është punëtor. Shqiptari ka iniciativë. Shqiptari është punëtor. Sepse i shikoj gati për ditë këtu. I shikoj se që kanë ngritur. I shikoj se në shkolla shkojnë. Në shkolla graduohen. Kemi doktora, kemi psikiatra, kemi mekanik të zotë. I kemi të gjitha. Çdo problem që kam unë, edhe doktor kemi, unë shkoj të shqiptarë, pra kontriboj edhe të këta shqiptarë, me anë monetare. Nuk kam se shkoj fare të të huaj, jo se unë nuk dua të huaj. Qartë. Por kjo, unë si lajër, duaj që komuniteti shqiptarë tjetë më i fortë. Dhe të gjithë ne duhet kontribojnë, për ta bërë më të fortë. Lajër,
kapitali njerëzor, mungesa e ti, tash është kthyer në shqetësim për rritjen ekonomike të vendit, teksa edhe në afat shkurta, por edhe afat gjata. Si fillim tek pensionet, pastaj tek kujdeset e shëndetit, te lloji demokracisë, në mungesën e popullsisë gjithmonë kemi domethënë të dendur këtu, kemi mungesën e moshës së re, e cila vjen gradualisht edhe përmison ekonominë e vendit. Janë vendosur bizneset në vështirësi. Ky është trend ndërkombëtar, por në një vend të vogël, kur i vendosim vetë këto kufiza, kam përshtypjen që kthehemi në një bumerang të së ardhmes, apo jo? Po sigurisht, dhe Artur, kjo nuk është një dukuri shqiptare, ikja e të rinjve. Është një dukuri universale, por fatkesisht, Shqipëria është e vogël dhe e ndjen shumë. Se kanë ikur italianët me shekuj nga Italia, por Italia qëndron e fort. Përsa i përket pasaj çështjes demokratike, nuk dua të futem në tema politike, por do të prekja vetëm, unë kam bërë një shkrim për demokracinë shqiptare, në një platformë shqiptare, ku prek normat, që nuk respektohen normat demokratike në Shqipëri, dhe dua ta lë këtu, se pastaj kthehet në politike. Por, shqiptarët e diasporës, ka shumë nga ata, si puna ime, që duan të kthehen në Shqipëri, të vazhdojmë jetën atje. Por, gjithmonë pyes edhe shok që kam këtu, që janë shumë nga ana profesionale, shumë nga ana ekonomike, thonë lajrët, për çfarë duhet të sakrifikoj unë këtu për Shqipërinë? Kur e di që edhe në qofë se kthehem, nuk do marrë as çerekun e vlerësimit që marrë këtu. Edhe nga të gjithë të rinë që mendoj unë personalisht, është që ndihen të pavlerësuar nga tregu shqiptar. Edhe duan të shkojnë diku, që ata vlerësohen ekonomikisht edhe mendërisht. Dhe kjo e bën që ata dhe prapë të largohen dhe më shumë. Nuk e shef dhe një lloj epidemie të ndërtuar nga shtetet e mëdha, për nevojën e madhe që kanë për krapune, kanë një propagandë fare të thjeshtë, të ndërtuar, që këtu ju vlerësojmë shumë, ju japim një kredi prej 20 vjetësh për ta paguar, nuk do largoheni për këto 20-30 vjetë, ju lidhin këmbën, dhe kanë mjete të reja kapitaliste, thonë analistë, ose një mjek që ishte para pak ditësh këtu. Është kapitalizëm më i zgjuar se atëherë? Është kapitalizëm i sofistikuar, patjetër. Patjetër, po Amerika specifikisht, se unë për këtë mund të flas pak më me kompetenca, sepse unë përveç se edhe si supermarket i vogël që jam, unë punën time ditore, ajo që më sjell të ardhat e mia, unë i shërbej komunitetit ku jam këtu, pra punoj për qytetin e Clearwater ku unë ndodhem. Dhe i shikoj të gjitha problematikat që ka këtu dhe lidhjet, zgjidhjet ekonomike, por duhet të them diçka që shqiptari, emigranti shqiptar ka një impakt të pa përfillshëm fare në Amerikë. Këtu e mbulon komplet bota latine, krahun e punës. Nuk e mbulon shqiptari. Pra shqiptarët, për shembull shqiptarët e New Yorkut, sidomos ku ka shumë, të Bostonit, dhe Connecticut, Toronto, janë njerëz të cilët kanë arritur të në edukime shumë të larta profesionale dhe bëjnë punëra që edhe amerikanët ndonjëherë kanë xhelozi dhe vështirësi për t'i arritur. Kështu që për sa i përket kësaj gjëje, Amerika është vendi më për mendimin tim më i egër, kapitalizmi më i egër në botë, por prap ka opsione që ti të mos ta ndjesh këtë vështirësi. Dhe kjo është që ti të bësh supermarket, të bësh një zoti vetes, të hapësh një biznes tëndin dhe besoj se shumë shqiptare kanë arritur në Amerikë. Që. Ka dhe të tjerë që kanë ngelur punëtor të thjesht normale, se jo të gjithë do jenë sukses. Sigurisht. Qartë. Ajo që të bën përshtypje shumë shqiptar, shumë të rinj, si puna juaj, e ndërtojnë jetën me disa profesione që kanë risk. Edhe ajo pyetje që desha të bëje të kur të udhëheq pasioni, në një moment caktuar, ngelesh në mes rrugës. A jetohet dot me profesionin e aktorit edhe të regjizorit në Amerikë?
Absolutisht, jo. Këtu, në anglisht quhet starving artist. Do të thotë që një artist i pa bukë të arovan shqiptani, se starving. Si për këtë. Pse? Sepse unë edhe kur kam bërë disa reklama, filma, art këtu në Amerikë, kam qenë gjithmonë part-time. Dhe pagesa që unë kam marrë nga këto projekte nuk ka qenë mjaftueshme për të përballuar jetën në shtrenjtë që është këtë. Në qoftë se, siç e thash në fillim të emisionit, që do kesh njerëzit e duhur, ke lidhjet e duhura dhe punon fort dhe punon me disiplinë për të arritur në atë nivel artisti që ti ke në mendjen tënde dhe që paguhet mirë që ti të mbash veten tënde nga ato pagesa, që duhet një sakrificë shpirtërore, duhet një investim mendor shumë i madh. Që unë deri tash nuk kam parë një shqiptar të moshës time që ka ardhur në Amerikë që ta ketë arritur këtë gjë. E kanë provuar pendimin? Se di, duhet pyetur ata. Un personalisht çdo gjë e marr si experience, mësoj nga këto gjëra dhe nuk është keq të provosh. Nuk është keq të provosh, absolutisht. Je bërë amerikan edhe në mentalitet apo jo? Jo, un i kam thënë dhe miqve të mi dhe kur hapen debate diaspore, emigrantesh etj. Un nuk jam ndier kur emigrant në këtë vend. Dhe mendoj shqip, kam marr të gjithë cilësitë shqiptare, kam marr dhe cilësitë amerikane që të më ndihmojnë mua dhe më kanë unifikuar në një njerëz që unë jam sot. Nuk dal në rrugët dhe them që jam krenar që jam shqiptar. Nuk jam shqiptar vetëm kur luaj ndeshje futbolli. Unë jam shqiptar gjatë gjithë kohës në Amerikë dhe mundohem në çdo moment që të kem një përveç një përfaqësi të identitetit tim si shqiptar, por edhe të komunitetit tim që është shumë e rëndësishme për mua që nesër thonë shqiptarët janë njerëz të mirë dhe në Amerikë kanë shqiptarët shumë emër të mirë, sidomos në Florida ku jam unë. Po pëlqeu para pak ditësh, po la ert komunikoja me zotin Turdiu edhe i thash më duhet të komunikoj me Firanin, me një nga pjesëmarrësit e organizatës Qendra. Edhe ai më tha po, tha, po jo vetëm atë, tha, edhe më ndorë edhe nga 14 emra të tjerë. Një lloj kënaqësie tek ai për bashkëpunëtorët e tij dhe dëshira e madhe për t'u marrë me komunitetin. Kur pash gjithë ato emra intelektualesh, me të thënë drejtën edhe unë u gëzova, por doja të shifja është një dëshirë rutinë e adetarit apo një projekt ide e qartë për të ndikuar sa më mirë në komunitet dhe në atë dheun. Kjo është një vendosmëri që bashkë me Paridin para se të krijoheshim qendrën. Kemi pasur disa komunikime me të për të afruar njerëzit që vërtet e ndjenjë dhe ka një vendosmëri dhe një projekt të gjatë, jo thjesht një gjë për të kaluar kohën, se në Amerikë nuk e kohë të kalosh kohën, duhet të punosh, duhet të merresh me diçka që të prodhosh. Kjo ka qenë një bindje personale e Paridit dhe ai na ka inspiruar ne të tjerëve që jemi bashkuar lëvizjes së tij dhe arsyeja pse është krijuar qendra është krijuar për të patur një impakt jo vetëm në komunitetin ton këtu, por në Shqipëri, për të interferuar në ndryshimin shqiptar për mirë, kuptoj. Pra, kjo ka qenë të sillni eksperiencën tuaj këtu. Apo dhe vendosmërinë. Po. Ajo është vizioni jonë, në qovë se do të mi pritet, ne jemi dhe akoma më të obliguar për të si edhe njerës dhe fryma më të reja në këtë vizion që kemi të përbashkët, të projekt, po themi. Në fakt, në projektet e qendrës kanë qenë ato që i duen Shqipëris për të integruar jo votimi, shumë procese ligjore, shumë jo të pronat, paka shumë me ato që diaspora vuan tek prona, tek vota, tek kërkesat e veta për një liri më të madhe. Në fakt, sa afër është atë dheu tek ju? Tek mua personalisht apo në përgjithësi tek ne? Fillojmë tek ju, pastaj tek mua ka qenë gjithë, tek mua nuk është larguar asnjëherë.
Artur, tek mua sinqerisht nuk është larguar asnjëherë atdheu. Dhe për këtë kam dhe familjen që i çmën gjithmonë. Por për shumë shqiptarë të tjerë atdheu mbetet vetëm një ndjenjë shpirtërore. Sepse dhe siç e përmenda më përpara, ata kanë krijuar atë foljen e tyre, ekonominë e tyre që do thon shumë njerëz, po ngeli duke thënë ekonomia. Sot ekonomia rrotullon botën, dhe ajo është pjesa më e rëndësishme mbas shëndetit. Dhe njerëzit këtu kanë krijuar këtë ekonomi, kanë jo nuk dua të them asimiluar, se ka disa shqiptarë që kanë një si racizëm të fshehtë për njëri tjetrin, a kupton, e kanë shumë problem të thonë që janë shqiptarë për shkakun dhe e kanë si alergji, domethënë. Pjesa tjetër thjesht duan të mbrojnë atë që ata kanë krijuar me shumë sakrifica. Sigurisht që e kanë dashurinë, kanë atë pasionin për vizituar Shqipërinë dhe shqiptarët e Amerikës, sidomos me biletat që paguajmë me ande nga $2000 çdo verë, kontribuojmë shumë dhe në ekonominë shqiptare. Qartë. Sigurisht. Dhe jo vetëm kjo, por ne mbajmë familje shqiptare. Ka njerëz djem këtu që janë vetëm dhe mbajmë familje atje të tëra për shumë. Pra jemi një faktor shumë kryesor në remitancat shqiptare. Ashtu është, në qoftë se ndodh kjo për Shqipërinë, jeni ose jemi ne popullat në Amerikë e cila kemi marrë cilësinë e konsumatorit intensiv si amerikan? Besoj. Po. Besoj se po. Kush është integruar tamam? Po. Besoj se po. Nuk ndodh që janë shumë pyetje të cilët i drejtohen njerëzve të cilët a do ktheshin dhe pse do ktheshin. Ju dhat një shpjegim që parë përse duhet të kthehemi. Për mundësit e jashtëzakonshme që t'jep Shqipëria, sigurisht njeri ju thot nuk jam tek preferuarit, por ata që janë kthyer janë shumë të mrekullueshëm. Përveç kanë si edhe eksperiencen, sepse popujt e vegjil bëhen nga eksperiencat e emigrimeve, dhe një eksperiencë e Amerikës, ndoshta për këtë do të ishte, si thonë, fitim prurës. Ka pa tjetër element që janë këthyre në Shqipëri dhe kanë realizuar qëllimin e tyre, por duhet kemi parasysh që aq është tregu shqiptar, është shumë i vogël. Është shumë i vogël, pra do të thënë e kapi ai atë gjë për të bërë. Atë projekt që ka. Nuk mundi do të erdhi tani nga Amerika apo nga Greqia, apo ku do të bëjë të njëjtën gjë. Sepse të mos harojmë që jemi një popullat e vogël. Dhe gjërat jemi treg i vogël thua. Shumë i vogël, shumë i ngushtë, shumë treg i ngushtë. Ke shumë i vogël. Keni zgjeruar dimensionet apo tashmë sytë tuaj janë me realitetin botëror? Sepse edhe në atë logon ose në testin e këti emisioni për bashkëbisedimi me ju është bota është një dhe shtetet duhet të shërbejnë njerëzit. Shtetet janë. Po kështu, Europa është një shtet, ti jesh i bindur. Është i madh. Unë kam zoomin e kamerës pra të optikës syrit 50 ml. E kam shumë të madhe. Qartë. Pra sepse sigurisht jam edukuar, jam mësuar në Amerikë, jam zhvilluar këtu, kam parë këtu dhe nuk mundem dot të përshtatem në optikën e një personi të Shqipëri, siç edhe ai nuk mund të kuptoj dot optikën e një amerikani, pra dimensionin e Amerikës me dimensionin shqiptar apo dhe si shtat ju të Bashkimit Evropian, që un prap e kam parë Evropën. Dhe nuk ka përqen kur e bashkuar Europa si që është Amerika ekonomikisht dhe në mënyrën e oportuniteteve që ofrohen në këtë vend. Është diçka e veçantë sepse Amerika është e projektuar që në fillim për të qenë e tillë, për të qenë vendi i mundësive, ku e gjen veten dhe anglezi dhe italiani dhe gjermani që vinë bëjnë biznese plot. Pra, është një konglomerat oportuniste, njerëzish, profesionesh, që edhe duke ardhur nga Europa, sigurisht Amerika ka lekun, blen talentin, blen
njeriu inteligent, e sjell këtu, e përpunon sido vet, e shfrytëzon, prodhojnë atë që duan dhe pastaj sigurisht ecin për të zhvilluar në vende të tjera, në tregje të tjera, siç bën Amerika kryesisht. Qartë. Por unë mendoj që vend të dytë për sa i përket oportuniteteve dhe rritjeve profesionale dhe ekonomike për shqiptarët më mirë se Amerika nuk është se ka vend tjetër. Qartë. Lart, falenderoj shumë që ishim në emision Nura. Ishte një kënaqësi. Falenderoj shumë. Edhe për qartësinë si shqiptaro amerikan. Të falenderoj edhe për pjesën e angazhimit në organizatën qendra dhe në pjesën e ndihmës ndaj komunitetit, sepse vetëm kjo. Do bëj vetëm një insert të vogël, vetëm për dy shoqata shqiptare që janë në botë. Të kenë një harmoni me njëra tjetrën dhe të bashkohen për të forcuar më shumë identitetin shqiptar kudo, sidomos tu në Amerikë, sepse kemi një deficiencë shumë të madhe bashkëpunimi me njëri tjetrin. Duhet që të bashkëpunojmë më shumë si nga japi më shumë. Po patjetër. Dhe do ta them që Florida është e fundit, së paktën kaq sa jemi këtu është e fundit dhe është për ta rrugë keq se si shqiptarët nuk bashkohen krijojnë një institucion të komunitetit të tyre, nga fondet që dalin, nga xhepat e tyre, po thjesht. Po qartë. Kështu që këtu do ta lë dhe të falenderoj shumë për mundësinë që më dhe dhe më pëlqen shumë emisionin, se siç do e thash në fillim, afron mendimet diverse. Sigurisht. Që kanë një shqiptar i Amerikës, një shqiptar i Shqipërisë, një kudo tjetër që jetë. Tani do lidhe me Greqinë, Biles, janë prapartist. Janë një çift i cili ka, si thonë, me talentin e vetë integrohet edhe në një shtetin fqinj. Me gjitha dhe Lajert, të falenderoj shumë dhe do komunikojmë sërish sepse apsira televizive e RTS-t diasporës do tjetë gjithmonë në dispozicion të artistëve, biznesmenve, shoqatave, që jo vetëm të vetë mjaftohen, por edhe të bëhen në shërbim të njëra tjetrës. Faleminderit edhe për idenë që dhe ndaj shoqatave. Uroj për ju. Të faleminderit. Shumë faleminderit. Mirë të mirat.